Përshëndetje shikues të nderuar, është koha për sportin këtu në Radio Televizionin 21. Takojmë edhe sonte si çdo të diel tjetër për të bërë përmbledhjen e ngjarjeve sportive që e karakterizuan javën që po e lëm pasonte. Do ta nisim ndryshe, kemi një intervistë me kryetarin e Komitetit Olimpik të Kosovës, zotrin Ismet Krasniqi, i cili do të na flasë më shumë se si ishte viti 2023 për këtë institucion dhe për sportin kosovan në përgjithësi, që kulmoi me kryelajmin pra e vitit 2023 me marrjen e organizimit të lojrave mesdhetare Prishtina 2030. Më pas do dalim edhe në futbol, kemi materialin nga përzgjedhjen e laureatëve të vitit nga Federata e Futbollit të Kosovës, më pas se kemi edhe kronikën nga ndeshja e fundit për këtë vit që u zhvillua sot ndërmjet Gjilanit dhe Ballkanit, ndeshje mbetur stinorit vjeshtor që u përmbyll me barazim 0-0. Më pas do dalim edhe në ndeshjet interesante të xhiros së 14 të elitës së basketbollit kosovare, si zakonisht emisionin dëmenjë e përmbyllim me arenën ndërkombëtare. Të gjitha këto pas një shkëputje të shkurtër publicitare. A tantalizing remark. With his reindeer and his sleigh, I'd be up, up and away. I could be Santa. I could be Santa Claus. Breezing, taking the pink of the twilight. Siç thash, më ne sonte Ismet Krasniqi, kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës. Mirë se vini në Radio Televizionin 21. Mirë se gjeta. Se ishte viti 2023 për Komitetin Olimpik të Kosovës? Padyshim që ka qenë një vit shumë i mirë, me progres shumë të madh, me aktivitete të shumta. Mirë po, që ka duhet të ceket për këtë vit që ka qenë një vit historik për Kosovën, si që përmendëm më herët që ka qenë, e kemi marrë lojat mesdhetare dhe këto kanë qenë historike për ne, për Komitetin Olimpik të Kosovës, në gjithë Kosovën, po me qati për sportin e Kosovës. Në tregoni pak pra për këtë arritje jashtëzakonisht madhe të sportit dhe ndonë marrjen e organizimit pra të lojrave mesdhetare, një ngjarje shumë e rëndësishme e sportit. Si lindi fillimisht ideja dhe kam përshtypjen që edhe sakrificat për të marrë organizimin ishin të mëdha sfidat? Patjetër. Ideja ka lindë qysh në momentin kur edhe kam shpall kandidaturën që do të fokusohem në eventet të mëdha ndërkombëtare që të sjellim në Kosovë. Mirpo qëllimi kryesor ka qenë si ta gjejmë modulin më të mirë që të investohet në infrastrukturën sportive në Kosovë, sepse gjithë e dimë që kemi mungesë shumë të madhe në infrastrukturë. Edhe me këtë infrastrukturë çfarë kemi ne, edhe këto rezultate vërtet janë mahnitse, mirpo kjo dëshmon edhe njëherë që sportistët tanë, trenerët tanë, klubet tanë kanë një vullnet të jashtëzakonshëm. Kështu që mënyra më e mirë e mundshme për investime të tilla ka qenë që ta marrim një event, siç janë lojrat mesdhetare. Për këtë dua të falenderoj edhe qeverinë e Kosovës, gjitha komunat e Kosovës që kanë pasur një bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Normal që unë në fillim duke u përgatitur që t'ia shpjegojmë shtetit që sa është e rëndësishme një event i tillë. Mirë po, ne e kemi shfaqë të ta gjitha fuqit që do t'i sjellë
në Kosovë përmes një eventi të tillë, investime të ndryshme, edhe na kanë kuptuar shumë lehtë, shumë shpejt, edhe për këtë jam falënderues, sepse nuk është lehtë që të investohet 250 milion euro në infrastrukturë sportive. Mirë po jam shumë i lumtur që edhe qeveria e Kosovës se gjithë e kanë kuptuar se sa e rëndësishme është një event i tillë, çfarë roli, çfarë diplomacie mundet me zhvillu një shtet përmes sportit, edhe kjo më bën krenar. Mandej ju e keni pa edhe rrjedhën që ka ndodhur, për këtë gjarin jemi fokusuar mas shumë ti prej lorave mezetare në Algjeri, kur atje ishim, sepse ne u pregaditëm që ti marim të lojra, kishim lëbu, mi për dëshmë që edhe përsa afrim të shikojmë atë gjare, se si pëndodhë, e kemi përcjell gjitha aktivitet në Algjeri, së bashku me grupin Komitetin Olimpik, gjitha antarë që kanë qenë atje, së bashku me sekretarin për gjithshëm, edhe e kemi pa që edhe ne mundimi të bëjmë një aktivitet të tilë, po ndoshta edhe më mirë, pa dyshim që do të bëjmë edhe më mirë. Mande ju e dini që fa lobimi është bërë, jam shumë i lumtur që ai lobimi cili u bë përmes Komitetit Olimpik me gjitha shtetet mesdhetare, ku në mesin e shteteve ka dhe shtetet që nuk e ka pranuar Kosovën, edhe normal që këtu kemi pas edhe një dyshim, mirë po në fund e keni pa rezultatin, 55 vota kanë qenë pro, 8 kundër, ka qenë një sukses, më stemi i 100%, sepse kështu edhe i kemi bërë analizën, e kemi ditë që disa shtetet nuk na japim votën, kuptohet, i dim gjithë cila shtete, mirë po në fund fituam edhe bën shumë fituam. Pra, gjitha halkat e këti zinxhiri gjatë funksionuan duke filluar nga Komiteti Olimpik, Federatat, më pas Komuna Prishtinë, se po ashtu edhe Qeveria Kosovës. Pa tjetër, kjo është një sinergji e përbashkët. Nuk mundet këtu me bo këtë event vetëm një njeri, apo një Komitet Olimpik, mi po duhet të jemi të bashkuar, sepse është interes kombëtari gjithve. Pavarësisht se kandidatura Kosovës fitoi pra mbi 90% votave, nëse llogaritet kështu, e pati reagim nga Komiteti Olimpik i Serbisë që edhe pritej. Po, e kemi prit këtë reagim normal, mirë po e patë edhe vetë që ne kemi qenë shumë atë fort në këtë aspekt lobimit edhe fitum. Mirë po janë munduar shumë që na dëmtojnë edhe mos t'ju marim lojrat, sepse nuk ka qenë e letë mi marrë të lojra, sepse e kom cek edhe maherët në statutin e Komitetit të Lojra Mezetare, ka qenë që shtetet të cilat nuk kanë dalje në det, nuk kanë drejt të marrë eventet si që janë Lojra Mezetare. E mandej, puna kryesore ka qenë të ndrojmë statutin, që për herë të parë ndru kjo statut në historinë e Lojra Mezetare. Ne kemi arrit të ndrojmë statutin, dhe tash në statutin e Lojra Mezetare është që edhe shtetet të cilat nuk kanë dalje në det, mund të marrë evente nëse ka një shtet fëqin që ka dalje në det. Këtu që ne e kemi shizuar detin tonë, detin shqiptar, ku duat shizerasin qytetin e Durrësit, duat shizerasin të falendroj qeverinë e Shqipërisë, mirë po në veçanti presidentin e Komitetit Olimpik Shqiptar, zotin Fidel Ylli, që kemi pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, edhe asë në asë moment nuk kanë hezituar që na përkrahen, na ndihmojnë. Të flasim pak edhe për investimet që do të bëjë shteti, do të investohen në total 253 milion euro, ku pritet të investohet më shumë? Unë besoj që kjo shumë ka më bo më e madhe, do të rritet, sepse kemi nevojë për më shumë, dhe pritet të ndërtohen në për gjitha komunat e Kosovës. Pyetja pasuese do të ishte kjo, a është mjaftueshme? Jo, nuk është mjaftueshme, kjo është një fillim, mirë po besoj që do të gjejmë një mënyrë që edhe në prej anës publike, publiko-private, po të gjejmë një zgjedhje që të investohet në më shumë evente sportive në Kosovë, sepse kemi nevojë. Mirë po, do të ndërtohet si që tash më heret në gjitha komunat e Kosovës, sepse qëllimi është që këto sala apo objekte sportive të shpëndajmë në për gjithë Kosovën, mas të fokusujmë vetëm në Prishtinë, edhe pse kuptohet që shumica do tjetë në Prishtinë, sepse edhe populata është e fokusume edhe më shumë në pjesën e Prishtinës edhe rrethinë dhe saj, ka më shumë njerëz, më shumë sportista. Mirë po, qëllimi kryesor është që të bëhet edhe qendra olimpike në Kosovë, stadioni kombëtar, mandej edhe do të shohim më vonë cilat sportet do t'i transferojnë në për komunat tjera të Kosovës. Pikërisht pra, stadiumi nacional është pjesë
investimeve që do të bën për pritjen e lojrave mesdhetare. Ministri i Sportit Herola Çeku deklaroi para një jave që vitin ardhshëm, pra në vitin 2024, do të vendoset për lokacionin se ku do të ndërtohet në Bërnic apo në Drenas. To janë dy lokacione të mundshme, por potenciali që mund të jetë edhe ndonjë lokacion tjetër. Si më ndoni, me qenë se investimi i stadiumit kombëtar nacional do tjetë pjesë investimeve për lojrat mesdhetare, çfarë mendimi keni për lokacionin? Them drejtën, stadioni nacional apo kombëtar është i obligushëm, është obligative, sepse për hapjen solemne dhe mbylljen solemne të lojrat mesdhetare do të jenë minimum 25.000 dhe 30.000 ulse. Ka raste ku kërkuat edhe më shumë, mirë po ne kemi bërë një negociat me përfaqësuesit e lojrave mesdhetare, me sekretarin, kryetarin kësaj organizate, duke pas parasysh që neve si Kosovë nuk na duhet një stadion siç kanë shtetet tjera, sepse popullata jonë është më e vogël, kuptohet, edhe mandej mirëmbajtja është shumë e shtrejtë. Mirë po besoj që mbi 25.000 ulse do të jetë mjaftueshme. Lokacioni për mua nuk kanë shumë peshë, sepse dy lokacionet janë shumë të mira, edhe ajo në Slatin apo afër Komaranit, ku është saktësisht afër aeroportit. Është afër aeroportit, mirë po edhe Bërnis, dy lokacionet janë të mira, pa më parasysh në cilën e vendos qeveria së bashku me komitetin organizativ më vonë që do të formohet, për mua është në rregull, edhe besoj që do të jetë vendi shumë i mirë. Për ta qartësuar pak edhe për shikuesit, numri total i objekteve pra që përfshin kjo garë pritet të jetë 24, 10 do të rinovohen, 5 janë në përfundim e sipër, pra janë në rinovim e sipër, 5 tjera do të jenë investime të përkohshme që përbëjnë 20, do të jetë më pas edhe stadiumi nacional që përmendëm, 21, më pas do të jetë edhe kompleksi i pishinave olimpike, kompleksi tenisit, poligoni dhe poligoni i shenjtarisë. A është vendosur për qytetet në cilat do ndërdojnë këto 3 pra prej 4 objekteve që do të ndërtuan nga fillimi? Pyetje shumë e vende dhe dashta pak edhe mos qarru, sepse kemi pas pak edhe diskutime me disa federata, sepse bidin buku që është bërë, ai nuk është final. Do të thotë ne kemi hapësirë deri në vitin 2028 edhe të zgjedhim sporte, sepse Kosova, si Nikoqire, ka drejt tifus edhe 2 deri në 3 sporte ekstra nga ajo e cila është obligative. Sepse 24 sporte të cilat i caktojnë ICMG-a, ato e në obligative, ne nuk mund amin drua ato. Ato i caktojnë ata. Mirë po ne, si Nikoqire, e kemi këtë mundësi që edhe t'i fusin si qëtash më herët ato 3 sporte tjera. Mandej se ku dhe të zhvillohen këto aktivitete, endë nuk është të përcaktume 100%. Sepse do të bëhet, pra, mas pari presim ligjin nga qeveria Kosovës të votohet, mandej formohet komitet organizativ nga gjitha palet që janë të përfshime, si Komiteti Olimpik i Kosovës, Ministria për Kulturën e Sport, Komuna e Prishtinës, atëherë marrim vendime për bazë analizave, studimeve të shumta me federata, biseda të shumta me federata, sepse secila federatë që do të merë pjesë në këto lojra, do të ketë përfaqësuesin e vetë në këtë komitet. Dhe ne bisedojmë direkt me kryetarët dhe me përfaqësues të federatave dhe vendosim se ku do të mbahen edhe në cilën lokacion do të mbahet një sport i caktuar. Për shembull, kemi Gjudën, nuk diskutohet që Gjudët do të jetë në Pejë me siguri, sepse i takon Gjudës të ketë një event të tillë në Pejë, në shtetin që na ka bërë krenar dhe tash, kjo nuk diskutohet. Mi për pjesët tjera, do diskutohet me federatat të ndryshme, kush lokacioni më i mirë, kush më i përshtatshëm, edhe do t'i vendosim. Nuk është kurgjë definitive për asnjë lokacion. Të flasim pak dhe për reagimet e shumta që ndodhen pas marrjes së organizimit, pra të lojrave e mesdhetare, pati shumë reagime kryetar ndryshme, duke filluar nga politika, disa tentime për marrje dhe meritash, si e ke pasur në përgjithësi reagimin për këtë sukses? Kanë qenë, është e vërtetë që kanë qenë disa reagime, për mua unë e kam thënë dhe kam cekë shumë herë, që kjo nuk është merit e askujt, përveç që gjithë popullit të Kosovës. Nuk mund kukush me bo pa ka një sinergji e bashkuar e gjithve. Vetëm një prej këti grupit të jetë jashtë është problem të fitojmë lojrat. Po pa dyshim që Komiteti Olimpik ka nisë këtë punë dhe ka bërë një punë të madhe, po edhe ne pa ndihmën e qeverisë të Kosovës është e pamundshme. Kështu që gjithë kemi merita, gjithë kemi mirënjohje,
edhe besoj që aprap duhet të jemi së bashku, sepse është interes kombëtar, edhe ta qesim deri në fund në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse është një sfidë shumë e madhe për shtetin e Kosovës. Është një sfidë që duhet të duhet nisi nga janari i vitit të ardhshëm. Besoj që duhet është dashur edhe më herët, mirë po normal që janë disa procedura si tash më herët ligji i sportit, ligji special për lojrat mesatare që duhet ta provohet. Jemi duke punuar Ministria për Kulturë, Rindje dhe Sport është duke punuar në ligj. Shumë shpejt do të dërgohet drafti i parë në organizatën e lojrave mesatare. Mandej, besoj që nëse kanë ndonjë vërejtje apo sugjerim, drem apo shtim apo hjekje, do të bëhet edhe drafti final dhe mandej votohet në qeveri, fillojnë ana me organizimin me komitetin organizativ edhe mandej fillojnë gjitha punët. Të flasim pak edhe për vizitën që patët para pak ditësh nga presidenti i Komitetit Olimpik të Evropës, Spiros Kapralos. Cila është arsyeja e vizitës? Presidenti i Komitetit Olimpik Spiros Kapralos normal që është shumë i zënë dhe nuk mund as fizikisht me shku në për gjitha shtetet të cilat i ka antare. Mirë po, arsyeja pse ka arë në Kosovë është pikrisht për shkak aktiviteteve tona të shumta, që jemi shumë prezent në gjitha aktivitetet ndërkombëtare, edhe e ka pa progresin tonë, aktivitetet tona, punën tonë, sukseset tona, prej një shteti aq të vogël, rezultatet tona padyshim që kemi marrë si në Rio edhe në Tokyo 2020 me 3 medalje të arta. Kështu që këto rezultate e kanë shtitë që të vinë Kosovë dhe të përsa afrëmi të njoftohet se kush është ai ekip që e bën gjithë këtë punë. Ne e kemi prezentu ekipën tonë, stafin tonë, bordin e Komitetit Olimpik Kosovës, edhe ai përsa afrëmi e pa këtë edhe u bënd me gjitha pse Kosova i ka këto rezultate. Pra, u largua nga Kosova me përshtypje të mira, besoj. Pa dyshim edhe zotri Spiros Kapralos ishëm edhe në vizitë si e patë, edhe në Ministrin për Kulturë, Rinie dhe Sport, ishëm në vizitë edhe të Kryeministrit Kosovës, na petëm shumë mirë. Mandej, zotri Spiros Kapralos ka pasur edhe sekretarin e përgjithshëm të lojrave olimpike, komitetit olimpik falë, zotrin Rafaele Panjoci, që kanë qenë së bashku, edhe ai u befasua me gjitha të arriturat tona, me zyret e reja në Komitetin Olimpik Kosovës, që është një prej arritjeve shumë të mëdha, qysh në janar të vitit 2023, sepse pa kushtet të mira, pa një ambient të tjilë, si që ne e kemi bërë në Komitetin Olimpik Kosovës, nuk mund me pasë një pun të mirë. Kështu që tash të gjithë punëtorët të cilët punojnë, të gjithë stafi që punojnë në Komitetin Olimpik Kosovës, e ka kushtet të mira, e ka vullnet të vjen punë, edhe kjo është edhe një prej arritjeve tona, sepse kjo na jep më shumë motive dhe fuqi që ne të punojmë edhe më mirë. Për te i lojrave mesdhetare dhe vitit shumë të ngjeshur që pret Komiteti Olimpik të Kosovës, viti i ardhshëm është vit olimpik, na presin lojrat olimpike, pra Olimpiada e Parisit. Si po shkojnë përgatitjet? Përgatitjet po shkojnë shumë mirë. Ne si Komitet Olimpik e dini që kemi dhënë bursa për sportistët elitarë, të cilët edhe pretendojnë të marrin normat olimpike. Deri tash jemi shumë mirë me judo, ku kemi disa garus që vetëm i kanë fitu normat olimpike, mirë po janë dhe disa shumë afër që të marrin normat olimpike. Mandej kemi edhe në boks shansa shumë të mira që të marrim lojra olimpike edhe te Vlezë Bajoku edhe te Donjeta Sadiku, mi po edhe në tekvando tash kemi një garus shumë të mirë, po dosh zoti edhe në sportet tjera të marrim norma olimpike. E keqa apo edhe mira e kësaj është se ma Kosova nuk mund të merë garus pa norma olimpike, se tash Kosova llogaritet si shtet që ka medalje edhe nuk ka nevojë për dimë. Do më thotë kjo është e mirë, sepse jemi shtet me fuqi, po kemi një shtet që kemi fuqi edhe nuk kemi nevoj për ndima apo më radhon norma, pa i pas normat olimpike. Kjo është e mirë, thashtë edhe është e keqe, mirë po ma mirë që të fokusohemi edhe të përvjeli mangët edhe të marim vet normat olimpike. Sepse nëse ki norma olimpike, mundësia për medalje shumë e afert, sepse gjitha ta janë medalista evropian botëror. Që që unë besoj që në 2024 nga Parisi, nuk do të këthejmë me pak medalje, besoj që të kemë më shumë medalje. Sigurisht dhe në Komitetin Olimpik të Kosovës e keni bërë edhe analizat për qëmërit, me sa sportist besojnë që do të paraqitemi atje? Besoj dikun me 12 sportist. 12 sportist. Dhe për qëmërit sa i përket sukseseve dhe medaljeve, absolutisht që presim të gjithë nga judoja, mirë po sa i përket sporteve tjera? Nëse marim norma olimpike në tekvando edhe në boks, besoj që edhe aty mundemi shumë letë me marë medalje. Sepse i kemi duke arru shumë të mirë cilësor, mande edhe do të përmes Komitetit Olimpik do t'i qojmë edhe në përkampe të ndryshme,
të fokusohen vetëm për paris 2024, edhe pse janë duke punuar dhe i tash, synimi jonë që ata dhe bështetja nga Komiteti Olimpik do t'jetë maksimale. Pa tjetër, t'i qojmë ku t'ka nevoj në Evropa, në botë, të trenerat apo klubet më të mira, se të pregaditë në mënyrë më të mirë të mundshme. Kryetar, viti 2023 shkojnë shumë shpejt, më kujtohet kur e bëm intervistën e kaluar në studion tjetër këtu në Radio Televizionin 21, intervistën për vitin që kemi lënë pas 2022-ën. Një urim apo një mesazh juaj për vitin e ardhshëm, një vit shumë i rëndësishëm me shumë ngjarje, një mesazh ndoshta edhe për sportistët? Patjetër që viti 2024 na pret një punë shumë e madhe, siç e përmendëm më herët. Organizimi për lojrat mesdhetare, fillimi i punëve, si ndërtim, si në organizim. Mirë po, është patjetër që një veti i rëndësishëm sepse janë lojrat olimpike Paris 2024, që Komiteti Olimpik gjithmonë ka qenë i fokusuar për lojrat olimpike. Edhe ashtu mas 2024-s, më njëherë do të fokusohen për lojrat Los Angeles 2028. Mirë po, për këtë vetë 2024, gjithë sportistëve, sidomos atyre që do marrin pjesë në lojrat olimpike Paris 2024, ju uroj shëndet, suksese më të mira. Mirë po, gjithë sportistëve në Kosovë, ju uroj që të kenë suksese në vitin 2024, siç kanë pas 2023, por edhe më shumë. Është shumë e rëndësishme të kenë shëndet dhe fat, jo fat në sport, sepse aty fati pak është nëse i përgatit treneri, mirë po fati është sepse zakonisht mund me ndodhë në kohën kur marrin pjesë ngara, mund të kenë lëndim për para lojrave, mund të kenë ndonjë virus që në ka ndodhë të ketë grip dhe i hub forca, i hub krejt, nëse kemë këtë fat që sportistët tonë të kenë shëndet në kohën e lojrave olimpike në Paris, unë besoj që dhe të kemi sukses edhe më të masë sa në Tokio. Që që juroj suksese, një vit të mbarë, shëndet, juroj gjithve festat e fund vitit dhe zbashku drejt Parisi 2024. Për pas mesajet për sportistët, absolutisht presi edhe ndimin e institucioneve shtetërore, sepse përgatitja për lojrat mesdhetare është shumë rëndësishme. Pa tjetër që presim ndimin prej Ministrisë për Kulturën dhe Sport, mirë po dashta edhe të falemdoj edhe sponsorët tanë të cilët pa ta nuk mund të kemi gjithë të suksese, si që keni marrë dhe e keni pa dhe më herët që ne para disa jave e kemi nëshkruar marrëveshjen me bankën kombëtare tregtare me vlerë prej 3 milion euro për Komitetin Olimpik të Kosovës, që është një shumë e madhe, edhe për këtë jam shumë falemnderues, ne ka qelë dyrë, ne ka hapë gjitha dyrë që ne të punojmë edhe më shumë, të ndihmojmë sportistave, sepse gjithë kjo shumë e cila është përcaktuar për bankën tregtare, prej bankës kombëtare tregtare, do të fokusohet vetëm në sportista. Kështu që sportistat do të kenë edhe më shumë përkrahje nga Komiteti Olimpik i Kosovës, edhe më andaj besoj që do të kemi edhe më shumë rezultate. Zotë Garsici, faleminderit shumë që ishit sonte me ne. Faleminderit për juve. Tani, shikues të nderuar, do të vazhdojmë me futbollin, do të ndjekim materialin përgatitur nga kolegu Bujan Mehmeti që flet për laureatët, pra më të dalluarit e vitit 2023 në futbollin e Kosovës. Vazhdojmë edhe pak me futbolin, sot do zhvillohet ndeshja e fundit e stinorit vjeshtor në elitën e futbolit kosovar, një ndeshje e shtyrë nga 2 muaj. Më herët, Ballkani kampioni u fuqi barazoi me Gjilanin, sot në Gjilan me rezultat të barabart, pra pa gola 0-0. Do ndjekim fillimisht renditjen, të shohim se si duket klasifikimi përfundimtar i stinorit vjeshtor në elitën e futbolit kosovar, dhe më pas do të ndjekim edhe kronikën. Ballkani pra është kampion vjeshtor, kjo dihet pra prej javësh me 40 pik, tashme ka 6 më shumë se ndjekësit e parë Lapi dhe Drita që janë në pozitat 2 dhe 3 me nga 34 pik. Në pozitin e 4 është Malisheva me 29 befasia këti kampionati, dërsa në vendin e 5 Prishtina me 26. I 6 mbetët Dukagjini me 24 pik, në vendin e 7 Feronikeli me 21, i 8 është Gjilani me 18 pik, 8 më shumë se Fushkosova që është e 9-ta dhe renditja përmbyllën nga Liria që ka grumbulluar vetëm 9 pik në 18 ndeshje. Tashme do të ndjekim kronikën nga ndeshja zhvilluar pra sot në Gjilandër me Gjilanit dhe Ballkanit për të parë se si kampioni aktual nuk arriti të shënoj asnjë gol.
Kampioni Kosovës në futbol Ballkani ka mbyll me barazim stinorin vjeshtor të Superligës së Kosovës në futbol. Ballkani të dielën barazoi pa gola në udhtim të Gjilani në ndeshjen e mbetur të xhirës së 13. Në duelin e zhvilluar në terrenin me bari sintetik në Gjilan, rastet nuk munguan, por gola nuk pati. Për Ballkanin ishte ndeshja 5-3 pa fitore në Superligë dhe në Ligën e Konferencës. Skuadra Ilir Dajës unë poshtë nga Lapi dhe Dinamo Zagrebit, pastaj barazoj me Prishtinën pa gola, humbi nga Drita dhe të dielën barazoj pa gola me Gjilanin. Ndërko Gjilanasit kishin dy disfata resht nga Drita Dugagjini, por marën një pik të vlefshme në garën për mbetje në ligë. Ballkani është lider pas 18 ndeshjeve dhe ka grumbulluar gjithsej 40.6 më shumë se Lapi e Drita që ndajnë pozitën e dytë. Gjilani e mbyll vitin në vendin e 8 me 18 pik. Në basketbol veçojmë fitoren e kampionit në VCP-s që mundi rivalin nga rafshi Dukagjinit Bashkimi në kryendeshjen e xhirës së 14 të elitës së basketbollit kosovar, ndërsa në anën tjetër fitoren e radhës se realizoi Trepça që vazhdon formën e mrekullueshme, xerët xetaren poshtën Golden Eagle Yllin. Kops, Shaman. Kryendeshja xhirës së 14 të Prince Cafe Superligës së Kosovës së basketbolit ka takuar kampiones në fuqi Pejës, që në poshtë të shtunën rivalin nga rafshi Dukagjinit Bashkimin me rezultat 94-88. Çereku i parë ishte i barabartë dhe u mbyll me shifrat 23-23, ndërsa Verdhëzenti ishin më të mirë në të dytin, duke shkuar në pushimin mes pjesëve me avantazh prej 5 pikësh, 49-43. Fitoria për kampione në fuqi ishte shumë e rëndësishme dhe basketbolistët e saj vazhduan me paraqitje më të mirë në parket edhe në dy periudhat e mbetura, kështu që në fund festuan fitoren me 6 pikë avantazh, 94-88. Te portogallezin Prizrenas u dalluan Eric Kops me 29.5 kërcime dhe Altin Morina me 12.8 kërcime e 7 asistime, ndërsa te pejanët më i mirë ishte Jay Chandler me 25.11 kërcime e 9 asistime, ndërsa me paraqitje shumë të mira u dalluan edhe Ural King me 20 pikë dhe Larry Thomas me 17 sosh. Për Bashkimin kjo ishte humbje e 10, teksa ka edhe 4 fitore tjera, ndërsa Peja numëron 10 fitore, 4 disfata. Dhe këtu përfundon këtë takim të ndërruar zhgues King me këto 2 pikë. Jan Paloka. Trepça ka vazhduar me formën e mrekullueshme në elitën e basketbollit kosovar, teksa të shtunën fitoi pa problem ndaj Golden Eagle Yllit me rezultat 80-61. Dyer kampioni i Kosovës nga Suareka i nisi ndeshjen për mrekulli duke fituar çerekun e parë me 9 pikë avantazh, 25-16. Mirpo Mitrovicasit ishin të pandalshëm në periudhën e dytë duke rikthyer gjithçka në favor të tyre për ta mbyllur pjesën e parë me përsi prej 5 pikësh, 36-31. Ylli nuk pati fuqi të rikthehet në dy periudhat e fundit, ndërsa xhetarët vetëm sa e thelluan avantazhin për të triumfuar në fund me 19 pikë avantazh, 80-61. Koshashënuesi më i mirë në ndeshje ishte Jalen Nesbit Yllit me 23.8 kërcime, ndërsa te Gjelbrezin nga Minatori u dalluan Kevin Davis dhe Darnell Eshme nga 17 pikë, si dhe Mikael Tumbusish me 13 sosh. Ylli tashmë ka 8 fitore, 6 humbje, ndërsa Trepça kryeson renditjen elitare me 12 fitore dhe 2 disfata. Kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për edicionin e fundit të emisionit 2-1 në vitin 2023. Bashk, takohemi vitin ardhshëm. Mirëmbetje.